أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falenderimet dhe adhurimet I takojnë vetëm Allahut Gjelle Shanuhu, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë besimtarët dhe besimtaret të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Teleshikues të nderuar të televizionit Festa dhe të emisionit Në hijen e Kur'anit, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju. Shikues të nderuar, pra në emisionin e sonte vazhdojmë në shpjegimin e cilësive të virtyteve të larta të Ibadur Rahman, që Allahu Gjelle Shanuhu I përshkroi cilësitë e tyre në pjesën e fundit të Suretul Al-Furqan. Në ajetin 68 të kësaj sure, Allahu Gjelle Shanuhu thot: "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar." Pra robërit e të gjithë mëshirshmit janë ata të cilët nuk I luten as kujt tjetër përveç se Allahut Gjelle Shanuhu. Pra ata nuk I luten ndonjë zoti tjetër të cilët I shpikin njerëzit me mendjet e tyre të sëmura, sepse ekziston vetëm një Zot I vërtet, I plot fuqishëm, krijues I lartë madhërishëm, Allahu Gjelle Shanuhu. Prandaj Ibadur Rahman, robërit e të gjithë mëshirshmit, në lutjet e tyre I drejtohen vetëm Zotit të vërtet, krijuesit të lartë madhërishëm, Allahut Gjelle Shanuhu, dhe nuk I shoqërojnë Allahut në adhurim askënd tjetër përveç se lutja, adhurimi I tyre të jetë vetëm për atë që meriton të adhurohet dhe t'i përkushtohet lutja për Allahu subhanahu wa ta'ala. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Robërit e të gjithë mëshirshmit janë ata të cilët nuk e mbysin njeriun, sepse mbytjen e tyj e ka ndaluar Allahu Gjelle Shanuhu përveç se me drejtësi, që do të thotë se robërit e të gjithë mëshirshmit e vlerësojnë lartë jetën e njeriut, e dinë se jeta e njeriut është dhuratë e çmueshme prej Allahut Gjelle Shanuhu, dhe mirë për atë që rrezikon jetën e njeriut dhe në mënyrë të padrejtë I merr jetën dikujt. Kështu që robërit e të gjithë mëshirshmit me këto virtyte të larta njerëzore, ata padyshim e vlerësojnë lartë jetën e njeriut, nuk I vërsulen asaj në mënyrë të padrejtë, sepse janë të vetëdijshëm se jeta është dhuratë e çmueshme prej Allahut Gjelle Shanuhu, dhe se ata që shkelin mbi këtë parim, mbi këtë dhuratë të çmueshme të Allahut Gjelle Shanuhu, ata do t'jenë të mallkuar dhe do ta shijojnë dënimin e përhershëm në xhehenem. Wala yaznun.
robërit e të gjithë më shirëshmit, ibadur Rahman, nuk bëjnë zina, pra nuk bëjnë prostitucion, sepse ata jetën e tyre e kalojnë në mënyrë të dinjitetshme, në mënyrë të ndershme, në mënyrë të pastër, dhe ata në jetën bashkëqortore e gjejnë pregje, e gjejnë qetësinë dhe plotësimin e dëshirave të tyre epshore, e gjejnë në atë që është legale, në atë që është legjitime, në atë që i ka lejuar Allahu Gjelle Shanuhu, ndërsa largohen prej asaj që është e pandershme, prej asaj që është e tmerrshme, prej asaj që njeriun e largon prej vetive njerëzore dhe e çon në atë jetë shtazarake, në jetë të nënçmuar dhe në një jetë që është e shturur prej virtyteve morale. Prandaj, robërit e të gjithë mëshirshmit largohen gjithëherë prej zinas, prej kësaj vepre të shëmtuar, dhe ata janë që e kalojnë jetën e tyre në jetën e qetë, të këndshme dhe të pastër bashkëshortore. Dhe me jef'al dhalike jelka e thama, ndërsa kush i bën këto punë të pandershme, që e largojnë njeriun prej virtyteve njerëzore, si që është idhujtaria, si që është krimi mbi jetën e njeriut, si që është zinaja, prostitucioni. Kush i bën këto punë, le ta di se ka bën mëkate të mëdha. Dhe për këto mëkate të mëdha, thot Allahu në ajetin 69 të suratu Al-Furqan, yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah. Kush i bën këto punë të liga, në ditën e kiametit do t'i dyfishohet dënimi. Wa yakhlud fihi muhana, dhe aty do t'jetë përgjithmonë i nënçmuar, i përbuzur në dënimin e tmerrshëm në xhehenem. Pra kështu, shikues të nderuar, robërit e të gjithë mëshirshmit largohen prej këtyre veprave të liga, për të cilën në hadith e ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu, i cili tha se pyeta të dërguarin e Allahut, Muhammedin alaihi salam, o i dërguar i Allahut, cili është mëkati më i madh? Pejgamberi alaihi salam tha që ti bësh shok Allahut, ortak Allahut, ti bësh ortak Allahut, ndërsa ai të ka krijuar. Pra shirku, idhujtaria, konsiderohet mëkati më i madh, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Abdullah ibn Mas'udi ju drejtua me pyetje tjetër, pas idhujtarisë, cili është mëkati më i madh, o i dërguar i Allahut? Tha pejgamberi alaihi salam, që ta mbysësh birin tënd, e vladin tënd, që prej frikës që ta ndash ushqimin së bashku me të. Sepse kështu vepronin idhujtarët, ignorantët në kohën e xahiljetit, në kohën e ignorancës, idhujtarët arab i mbytnin fëmijët e tyre prej shkakut të varfërisë ose prej frikës nga varfëria.
Prandaj pejgamberi alayhi salam përmendi në hadith se edhe mbytja e vladit birit tënd prej frikës se do të varfërohesh konsiderohet mëkat i madh. Pastaj, cili është mëkati më i madh? O i dërguari i Allahut, pyeti përsëri Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu, pejgamberi alayhi salam u përgjigj që të bësh zina me gruan e fqinjit tënd. Dhe pastaj pejgamberi Allahut lexoi ajetin 68 të surës El-Furqan, që këtë ajet po e shpjegojmë në këtë ligjërat se ibadur Rahman, robërit e të gjithëmëshirshmit, janë ata të cilët nuk i luten askujt tjetër përveç se Allahut xhelle shanuhu, janë ata që e çmojnë jetën e njeriut dhe nuk e mbysin njeriun përveç se me drejtësi, dhe janë ata të cilët largohen prej zinas, sepse e dinë se ata që i bëjnë këtë punë bëjnë mëkate të mëdha dhe do të jenë në xhehenem, ku do të jenë të përbuzur, të nënçmuar dhe dënimi i tyre do të jetë i dyfishuar. Në vazhdim të ajeteve të surës El-Furqan thot Allahu xhelle shanuhu, pra në ajetin e 70, illa men tabe wa amana wa amila amalan saliha, me përjashtim të atyre të cilët pendohen. Pra pendimi prej punëve të liga është gjithherë i hapur, derisa njeriu tregon gatishmëri, vendosmëri për t'u larguar nga mëkatet. Dhe ata të cilët pendohen, thot Allahu, illa men tabe ve amene ve amile amelen saliha, pra ata që pendohen, që besojnë sinqerisht Allahun, që veprojnë vepra të mira, fe ulaike yubeddilu Allahu seyyiatihim hasenat, këtyre Allahu veprat e këqija u ashëndron në vepra të mira. Wa kana Allahu gafuran rahima, sepse Allahu është mëkatfalës, është i mëshirshëm. Wa man tabe wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba, dhe në ajetin 71 thot Allahu, ai i cili pendohet dhe bën vepra të mira, padyshim se ai i është thyer Allahut me një pendim të sinqert. Pra kushti që njeriu t'i falen mëkatet është që të pendohet sinqerisht, dhe pendimi nga çdo mëkat, thonë dietarët, është vajib, është obligim i domosdoshëm, dhe ai duhet të bëhet në mënyrë të sinqert, siç përmend Allahu në surën At-Tahrim, ja eyyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, o ju besimtar, pendohuni tek Allahu me një pendim të sinqert. Dhe cili është ai pendimi i sinqert? Është që pendimi t'i plotësoj 3 kushte kryesore. Kushti i parë është që mëkatari të largohet prej mëkatit. Kushti i dytë është që t'i vije keq pse e ka bërë atë mëkat. Dhe kushti i tretë është që të jetë i vendosur që mos të kthehet më në mëkatin e bërë. Në qoftë se këto 3 kushte plotësohen, e që mëkati ka të bëjë mes robit dhe Allahut xhelle shanu, pra duhet që të plotësohen këto 3 kushte kryesore, që njeriu pra të largohet prej atij mëkati, t'i vije keq
pse ka bërë atë mëkat dhe të jetë i vendosur në mos përsëritjen e atij mëkati. Por në qoftë se mëkati ka të bëjë mes njeriut dhe me njerëzit të tjerë, me krijesat e Allahut xhelle shanuhu, atëherë pendimi duhet t'i plotësojë 3 kushtet që i përmendëm, që kanë të bëjnë me mëkatin ndaj Allahut, por kur mëkatin ka të bëjnë me krijesën e Allahut, i shtohet edhe kushti i 4, që do të thotë se në qoftë se dikujt ja ke uzurpuar pasurinë, duhesh t'i kthesh atë pasuri, ose në qoftë se diken e ke shpif, e ke gënyer, ose e ke ofenduar, duhesh që t'i kërkosh falje për shpifjen, për ofendimin, ose si themi ne, t'i kërkosh halallëk, dhe në këtë mënyrë teubeja, pendimi, pranohet tek Allahu xhelle shanuhu, siç përmend edhe në ajetet në suretun Nisa, se kur pranohet pendimi tek Allahu, thot Allah në ajetin e 17 të suretun Nisa, innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib فَأُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Pra pendimi pranohet tek Allahu për ata të cilët bëjnë të këqija, bëjnë mëkate në mënyrë të paditur, pra nuk e dinë se pse po e bëjnë atë mëkat, por pasi ta kuptojnë atë mëkat se e kanë bërë dhe i kanë shkelur normat, kufit që Allahu ka porositur që mos të shkelen, ata me të shpejt i kthehen rrugës së Allahut dhe kërkojnë falje të mëkateve, dhe Allahu për këtë është i gjithdijshëm, është i urtë, është mëkatfalës dhe i pranon pendimet e besimtarëve të tij të sinqert. Ndërsa në ajetin e 18 të suretun Nisa thot Allahu: وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَا الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ أُولَٰئِكَ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Pra nuk është pendim i pranuar i atyre të cilët në vazhdimsi bëjnë mëkate dhe për mëkatet e bëra nuk mendojnë dhe nuk u kujtohet që të pendohen dhe t'i kthehen rrugës së Allahut, derisa t'u vijë momenti i vdekjes, agonia e vdekjes. Në ato momente thot mëkatari se tash unë pendohem. Pra pendimi në agoni të vdekjes nuk pranohet tek Allahu, derisa ati nuk i është kujtua që me rastin e mëkateve të bëra që mos t'i kthehet rrugës së sinqert, rrugës së drejtë të Allahut, i cili gjithherë i ka dijet e hapura të pendimit për ata që bëjnë mëkate dhe mëkatet e tyre i përmirësojnë me pendim, i përmirësojnë me besim, i përmirësojnë me vepra të mira, ndërsa ata të cilët në vazhdimsi bëjnë mëkate dhe presin që t'u vijë momenti i vdekjes dhe të thonë tash pendohem, Allahu në ato momente nuk e pranon pendimin e tyre, as pendimin e atyre të cilët vdesin duke qenë mos besimtar. Të gjithë atyre Allahu u ka përgatitur dënim të dhëmshëm në xhehenem. Lutim Allahun xhelle shanu që të na largoj prej dënimit të xhehenemit,
që Allahu të na pajis me cilësit e sinqerta të besimtarëve të devotshëm të Allahut xhelleshonu, që në vazhdimsi i drejtohen Allahut me lutje, me vepra të mira që i bëjnë për hir të Allahut. Lutim Allahun e lartë madhërisëm që na dhuroj të mira në këtë botë, të mira në botën tjetër, të na mbroj prej dënimit të xhehenemit. Ju falenderojmë shikues të nderuar për kujdesin me të cilin më ndoqët në këtë emision. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.